Për shumë vite Berati u la tërsisht në harres. Për shumë vite ky qytet përjetoi një erozion të madh të kohës së braktisjes dhe inkohësisht edhe prej shkëputjes nga pjesa tjetër e Shqipërisë për shkak se rruga lidhëse e Beratit me pjesën tjetër të vendit u bë e pakalueshme. Izolimi i Beratit peshoi shumë në gjithë potencialin e madh turistik që ka qyteti. Ky është një transformim që lidhet jo thjesht me zbukurimin, siç përpiqen ta minimizojnë ata të cilët për arsye të pakuptueshme e kundërshtojnë këtë proces, por një transformim që lidhet drejt për drejt me ekonominë, që lidhet drejt për drejt me krijimin e një frymarrje tërësisht të re.